Rreth 18.900 tonë mallra janë përpunuar në portin e Durrësit vetëm gjatë ditës së djeshme. Autoriteti portual bën me dije se pesanie tregtare me 18.900 tonë mallra dhe 590 njësime kontener u ankoruan në port. Fillimisht u përpunuan dy anije me 1.000 tonë mallra dhe 590 njësime kontener dhe tre anije me 17.900 tonë mallra në orët në vijim. Me vënien në funksion të sistemit operativ online, Navis 4 ofrohet një standard i ri, pune në fushën e përpunimit të kontenierve në portin e Durrësit. Porti i Durrësit, kujtojmë se është më i madhi në vend. Anije tregtare që transportojnë mallra nga dhe drejt Durrësit kanë ludruar deri tani nga dhe drejt me 67 porte dhe 24 vende të botës.